Punimet në rrugën Prishtinë Podujev po kryhen edhe gjatë fundjavës. Të shtunën, makineritë rënda vazhdonin të punonin në disa vende. Paralelisht me punimet, është shtuar edhe vështirësia për të kaluar në këtë rrugë shumë të ngarkuar. Pluhuri e kolonat e gjata po u vështirësojnë qarkullimin atyre që kalojnë për këtë rrugë që lidh vendin edhe me pikën kufitare të Merdarit. Po mundohet më punua, po nga dalë përshkojnë punimet shumë. Inshalla i grohin pak ma shpejt se për nëjshë problem. Una pengon me plunën në shëndetën tona. Pi domtujmë me vetura me krejt, po shpresujmë që shumë shpejt ka mu kry rruga. Pjestar të shoqërisë civile deklarojnë se përfundimi këti projekti po merë shumë ko. Përveç se pjë bëndëme fizike dhe psikologike, kjo zgjatje me të vërtet po shkakton, si me thonë, paknacit më dha. Dhe këtë durim konzërej që nuk dhe duke i tishte për këtë qështje cila po zgjat me vite. RTK provoj të shtunën të marë përgjigje nga Ministria Infrastrukturës mbi dinamikën e kryerjes së këtyre punimeve, por kjo ishte e pamundur. Ndërtimi kësaj rruge ka përfunduar edhe në prokurori. Në maj të këtij viti, zëvendës ministri i infrastrukturës Hysen Durmishi është intervistuar nga prokuroria speciale në lidhje me këtë segment rrugor. Megjithatë, ai ishte shprehur se në prokurori ka sqaruar pastërtinë e plot. Ndërkohë, për përfundimin e rrugës nacionale Prishtinë-Podujev janë ndarë plot 38 milion euro, ndërsa punimet pritet të kryhen brenda vitit.